Ditën e djeshme Arbana Osmani konfirmoi se Big Brother VIP do të prezantuhet nga jo. Moderatorja bëri një postim emocionues në rrjetet sociale, duke thënë se është gëzuar një jetë si 13 vite më parë. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Arbana ka marrë shumë komente për gëzuese nga miqt, kolegët dhe fansat, por komenti i Gjemi Shehut ka marrë të gjithë vëmendjen. Ajo ka lënë të kuptohet se do të jetë njëra ndër konkurentët. Mezi po pres të na vëzhgosh pak, i ka shkruar moderatorja dhe një kosi shoqja saj e ngusht, duke i bërë ndjekësit të dyshojnë.